Pyetja nga Bibla është në librin e Zbulesës kapitulli 3, vargjet 1 dhe 2. Te Zbulesa, Kapitulli 3. po. Po vlla. Motër, unë kuptoj se këtu Perëndia po i flet secilës prej kishave në atë kohë, në Azi dhe në Evropë. Por gjithashtu mund të jetë duke i folur ndonjë besimtari sot. Po, në atë kohë ato kisha ekzistonin me të vërtet. Ishin kisha fizike që ekzistonin dhe nëse cilin për atyre kishave ishte kjo problematik. Por nëse ne shohim se përse Perëndia lejoi dhe i dha Gjonit ato zbulesa dhe i dha mësimin, sepse Perëndia e dinte se jo vetëm ato 7 kisha në atë kohë, por që nga ai moment e tutje të gjithë njerëzit që do të ktheheshin tek krishterimi, tek Ungjilli i Zotit, do të ndiqnin të njëjtën rrugën e këtyre njerëzve, do të bënin të njëjtën gjë dhe Zoti do të thoshte ky mesazh i shërben kësaj kishe sot dhe do të shërbejë në shekujt e ardhshëm shumë njerëzve që do të jenë duke bërë të njëjtën gjë. Kështu që le të zbatojnë, të ndryshojnë, të pendohen. Po. Amen motër. Do të lexoj vargun 1 dhe 2. Thot. Zbulesa 3, po. Po. Dhe engjëllit të kishës në Sardë shkruaj. 3. Vargu i parë. Dhe engjëllit të kishës në Sardë shkruaj. Këtë thot ai që ka të 7 frymërat e Perëndisë dhe të 7 yjet. Unë i njoh veprat e tua, se ti ke emrin se jeton, edhe je i vdekur. Sigurisht, i njoh veprat e tua. Këtu kur thot ai që ka 7 yjet, kush ishte? Zoti Jezu Krisht. Dhe i thot unë i njoh veprat e tua, se ti ke emrin se jeton dhe je i vdekur. Përse? Veprat që ai po bënte ishin mëkate. Ai po mëkatonte dhe thoshte, unë u ktheva tek Ungjilli, unë tani lexoj shkrimet dhe jam këtu, Perëndia më ka bërë premtime të bukura. Ai ishte duke mëkatuar dhe Zoti thotë, ti thua se je gjallë, por rezulton se nuk je gjallë, je i vdekur. Po, vazhdoni leximin. Amen motër. Vargu 2. Dhe këtu është pyetja ime. Në pjesën e parë ku thuhet, bëhu i zgjuar dhe forco mbetjen e gjërave që gati po vdesin, sepse nuk i gjeta të përsosura veprat e tua përpara Perëndisë. Pyetja ime dhe ajo që nuk kuptoj është pjesa e parë ku thuhet, bëhu i zgjuar dhe forco mbetjen e gjërave që gati po vdesin. Kujt i referohet Zoti? Sigurisht, bëhu i zgjuar, ai po i thot pra ji i kujdesshëm, sepse ti po flet, po shpall, se je gjallë, se ti jeton, dhe rezulton se ti nuk je duke jetuar, ti je i vdekur për Perëndin sepse ti po mëkaton. Kështu që një person që po mëkaton, që jeton duke mëkatuar në mëkat, për Perëndin është i vdekur. Dhe kur ringjallet ai person, kur njeh Perëndin dhe pendohet, atëherë thuhet se ai ringjallet për Perëndin. Kështu që kur ai thotë të bëhej i zgjuar, pra të ishte i vëmendshëm, të ishte i palëkundur dhe të kishte shumë kujdes për jetën që po bënte, sepse ai duhej të vriste veprat e trupit ose mëkatin që po kryente, duhet i vriste për të arritur bekimin e Perëndisë. Mirë vlla. Mirë. Faleminderit motër. Zoti ju bekoft. U zgjata pak, sa do doja që të më bënin pyetje të ngjashme me ato të vllajt.